Islami dhe kërkesat e kohës. Robërimi i shkencës në kohën e civilizimit. Njëri nga shkencëtarët islamik ishte Ibn Hishami. Fjala është për një matematician dhe fizikan të shquar, i cili ka bërë hulumtime tejet interesante lidhur me dritën, kështu që europianët i pranuan shumë qëndrime të tij lidhur me këtë çështje. Ne sot, në trashëgimi, e kemi librin e Ibn Hishamit, El Menazir. Roger Baconi është njëri prej shkencëtarëve të njohur europian dhe llogaritet ndër gjenit e Europës. Ka jetuar në shekullin e 12 Gregorian. Ky njeri është shërbyer me shkollën andaluziane islame dhe ka konsideruar se që të gjithë diturit e ti ja ka borgj Ibn Hishamit. Vil Duranti në historinë e civilizimeve, ndërsa Gustav Le Boni në historinë e civilizimeve islame dhe të perëndimit e transmetojmë nga vetë Baconi qëndrimin deciziv. Mësuesi im kryesor në këtë shkencë është Ibn Hishami dhe unë i kam shfrytëzuar librat e ti. Zdo mend, më vonë, shumë të tjere kanë lëvizur për para çështjen e dritës, me njojën e dritës dhe kualiteteve të saj. Njeriu mësoi fotografin, fotografimin dhe incizimin filmik. Kjo është çështje e shkencës, por a ka përparuar me këtë shkenca? Gjithsesi, sa gjëra të dobishme i ka kuptuar njeriu në këtë mënyrë. Shkenca e bën punën e vetë dhe bën zbulime të reja. Me gjitha të nga njëherë hasim njeriu në dhën pas paras dhe pasioneve, i cili shkencën e shfrytëzon si shkencë për zbrazjen e xhepave të njerëzve, madje edhe prishjen e moralit të tyre. Me shkencën, të cilën e zhvilluan të parët, të dytët bëjnë filma të pështirë dhe të papëlqyer. Pra, ata e robërojnë shkencën. Mendimin e shkencës bëjnë filma të shfrenuar, rezultati të cilëve është rrënimi i moralit të njerëzve. Në këtë rast, a mund ta pranojmë ndonjë film dhe të themi? Kjo është shfaqje e këtij shekulli si produkt i shkencës. Përgjigja është jo. Ky nuk është vetëm produkt i shkencës, por prodhimi i shkencës dhe i diçka tjetër. Produkti pasioneve, i atyre të dhëm pas epsheve, të cilët shkencën e kanë marrë në duart e tyre dhe kanë bërë diçka të tillë. Do ta potencioj edhe një shembull tjetër. Në botë sot shënon progres edhe shkenca të cilën e quajmë kimi. Shkencë, e cila e konfirmon specificitetin e bashkëdyzimeve të materjes dhe aftëson njeriun me bashkëdyzimin e elementëve të krijojë gjëra interesante e të dobishme, siç janë ilaçet. Shkenca përparon zbulimin e specifikave të bashkëdyzimeve. Ajo përparon dhe zhvillohet deri në atë mas, në të cilën është shkencë. A duhet t'i përshtatemi këti përparimi të shkencës? Po, duhet. Mirë po, ajo arri në fazën kur vërejmë që kjo shkencë ka rënë në shërbim të të prishurve. Njerëzit janë arsimuar, janë shkathësuar në kimi, janë njohur me veçoritë bashkëdyzimeve kimike, pastaj në shkencë e kanë përdorur për bërjen e narkotikve. Heroina, për të cilën hashashi është i pasherrë, sepse ky është disa herë më i fuqishëm nga hashashi, edhe në kuptimin e të pirit, edhe në kuptimin e toksicitetit. Edhe gruaja më e ndershme, nëse mos e dhën të Zoti, krijon varësi nga heroina. Do të ishte e gatshme të dorëzohej për një sasi të vogël të kësaj substance kur ta kaploj kriza. Kjo është brengë e njerëzimit. Është apo nuk është e implikuar shkenca në prodhimin e heroinës? Po, është e implikuar. Por shkenca nuk e ka bërë heroinën. Ata e ka bërë epshi njerëzor, dhënja njerëzore pas epsheve. Shkenca është fanar në dorën e njeriut. Ka do e në cilën do rrug ta merë një fanarin, a i do të ndryqoj atë vend ku e keni sjell. Kemi farmaceutik që rezonojnë edhe kështu. Tash, kur arsimova ka që lartë në farmaci, para se të hap një barnatore, në të cilën në di do të fitoj 50 apo 100 dinar, më mirë të prodhoj heroin, e cila në vend se 3-4 mijë dinar në muaj, do të më mundësoj fitimin prej 20 deri 30 mijë dinarve. A duhet që ne tash ta konsiderojmë heroinën prodhim të përparimit kohor, të themi se si heroina është prodhimi këti shekullit të 20 dhe kërkese kohës dhe që në emër të kësaj ta konsumojmë të gjithë? Këtu
usollën ato dy potencialet për të cilat flitet në Kur'an. Ua kemi ofruar amanetin dhe e ai vet është tiran dhe I paditur. Janë unifikuar aftësia e iniciativës së njeriut dhe tirania njerëzore e mosdia e tij. Do të thotë se aftësia e tiranisë e ka nënshtruar aftësinë e tij për iniciativë. Rezultati I asaj që aftësia iniciuese u gjend në shërbim të pasioneve, epsheve, janë bie fjala, filmat në të cilat gruaja keq përdoret dhe shndrohet në objekt, apo prodhimtaria e narkotikëve, siç është heroina. Do ta apostrofojmë edhe një shembull. Epiteti më I shpejtë që I përket kësaj kohe është koha e atomit. Mirpo, kur njeriu u nis që sadopak minimalisht të shfrytëzojë fuqinë e atomit, hegemonistët botëror I shtyn shkencëtarët që duke shfrytëzuar këtë forcë ta konstruktojnë bombën në mënyrë që kjo bombë të shërbejë për atë që mund t'i kërcënohet çdo kujt që do të donte të frymonte I lirë. Në mënyrë që kjo bombë të shërbejë për atë që me të t'i kërcënohet çdo kujt që do të donte të frymonte I lirë. Ai mund të thuhet që me që kjo bombë është rezultati I zbulimit të atomit dhe prodhimi shekullit të 20. Ajo pashmangshëm është diçka e mirë për njerëzit dhe paraqet kërkesë të kohës. Nëse do të duhej të harmonizohej me të gjitha kërkesat e kohës, përse atëherë etër bota po brengoset për shkak të garimit në armatim, I cili ekziston sot, dhe përse të gjithë njerëzit konstruktiv flasin se zhvillimi I këtyre armëve duhet ndaluar? Përse thonë, e janë I të kundërvihemi kësaj? Ky është zhvillimi shkencës, por jo shkencës e lirë. Edhe këtu, aftësia iniciuese e njeriut është gjendur në shërbim të hegemonistëve. Do të thotë, iniciativa është shëndruar në robëresh të hegemonizmit. Thonë se në Amerikë, në një rast ishte organizuar një solemnitet për Einsteinin, dhe me këtë rast, për të dhe virtytet e ti, folën shkencëtarët prezent. Kur I erdhi radha vetë atij, që do t'u drejtohet të pranishëmve, kishte thënë, mos e lëvdoni ato që shërbeu si mjet për t'u bërë bomba. Zdo mend se njeriu I cili e zbuloi, nuk mëtoi e as pati për qëllim që ta bëj bombën atomike. E zbuloi këtë energji me synimin që atë ta përdorë për të mirën e njerëzimit. Por, para se ta arrinte të bënte çfarë do qoftë, Roosevelt, Stalin, Khrushchev, Eisenhower, Churchill, të shumë të tjerë si këta lëvdat, për një herë e shfrytëzuan këtë fuqi për interesat të tyre vetjake dhe për sigurimin e pushtetit. Ai që e zbuloi incizimin magnetofonik, padyshim ka pasur qëllim që t'i shënoi ligjëratat e konferencat që mbahen, edhe që njerëzit këtë ta shfrytëzojnë. Mirë po, në këtë mënyrë, nuk janë shënuar madje asë dy ligjërata kur erdhi në shprehje pasioni njerëzor. Dhe çka ndodhi? Forca e pasionit njerëzor përpiqet të përfitojë nga shkenca dhe për t'ia përshtatur vetes. Nga kjo, pra e kuptojmë se sikundër që ekziston përparimi, tek njeriu ekziston edhe prapambetja. Që nga kohërat më të lashta, mësuesit e etikës në botë na mësojnë se fakti që dikush ka njohuri nuk është shkak I mjaftueshëm që të haperoj rrugës së mirësisë për njerëzimin. Është e mundur që njeriu të posedoj dituri, por që kjo dituri të jetë në shërbim të pasioneve të tij. Prisi I besimtarve, paqja qoftë mbi të, thotë: "Shiko, këtu ka një dituri të bollshme." Me këtë rast, prisi I besimtarve bëri me gisht të gjoksin e tij. Dëshiroi ta gjej dikë që do ta bartë atë. Ata kërkoi dikë që kupton shpejt, por te I cili nuk mund të gjesh mbështetje, I cili e shfrytëzon fen si mjet për këtë botë dhe që me ndihmën e të mirave të Zotit dëshiron të arrijë pushtet ndaj robërve të tij dhe me ndihmën e argumenteve të tij të sundoj miqtë e tij. Apo atë I cili është I dëgjueshëm ndaj bartësve të së vërtetës, por nuk ka aftësinë e të kuptuarit në gjoksin e tij. Andaj, pas hyrjes së parë të dyshimit, I pranon dyshimet e kopshme në zemrën e tij. Senaj thotë: "Kur të arrish diturinë, frikohu nga mendje madhësia si nga nata e errët, nga se hajni me fanar, do të mund ta grabit më lehtë mallin." Dhe kjo e vërtet, është thënie e drejtë. Pasi që njeriu u bë I ditur, kjo nuk do të thotë se mund të themi se është e mirë gjithë ç'veprojnë. Mund ta shikojmë
nëse dituria e këtij njeriu është e lirë apo e robëruar, nëse kjo dituri shfrytëzohet në rrugën të cilën feja e lejon apo me ndonjë qëllim tjetër, siç do të thoshte prijesi i besimtarve, si mjet për këtë botë. Sigurisht, nuk do të arrijë larg shoqëria në të cilën shkencëtarët përpiqen që ta përparojnë shoqërinë, e pastaj njerëzit e prapë e presin rastin që ta kesh përdorin veprën e tyre. Kjo është analogji të cilën mund ta përdorin edhe lidhur me ndryshimet që ndodhin në kohë. Pra, ti shikojmë cilat janë ndryshimet të mira, e cilat ato të këqija. Nuk duhet t'i përshtatemi ndryshimeve, të cilat, kjo është e sakt, i nxit edhe shkenca, nësa jo dituri më pas gjendet në shërbim të pasioneve. Të harmonizohesh me to, do të thot shkatërim. Nëse thonë, kjo është koha e shkencës, do t'u themi. Po, është koha e shkencës, por a kanë shterur të gjithë burimet e qenësisë njerëzore post shkencës? A kemi të bëjmë vetëm me kohën e diturisë? Vall, njeriu sot është vetëm i ditur dhe tek ai nuk ka kurfar force tjetër? Vall, është ashtu? Përqendrojeni vëmendjen në CV-on. Në asnjë kohë dituria nuk ka qenë më në burg sesa në kohën tonë. Kjo epokë nuk duhet quajtur epokë e diturisë, por epokë e shtypjes së diturisë, epokë e robërimit të saj. Do të thotë epokë në të cilën diturinë nuk e lënë të lirë. Në të gjitha epokat e tjera, dituria ka qenë më e lirë, kur shkenca nuk ka qenë e keq përdorur, e robëruar dhe e mirë si sot. Nëse vërtet e përqendroni vëmendjen, do të vëreni që sapo të shfaqet një dietar, bie fjala një inovator, apo ndonjë psikolog i spikatur, forcat politike me njëherë do ta përvetësojnë për vete. Do t'i thonë, eja dhe shfrytëzoj aftësitë tua në shërbimin tonë. E ai nuk ka alternativë. Shembulli më i mirë për këtë janë fizikanët atomik. Askush në botë nuk është më i pikëlluar dhe më i mirë si ata. Kudo që në botë shfaqet fizikani atomik i klasit të parë, do t'i shkojnë edhe politikanët e fuqishëm që ta grabisin, në mënyrë që diturinë e tij ta vënë në dispozicion të tyre dhe që në fund atë të mos e shfrytëzojnë armiqtë e tyre. Ata ja përpilojnë programin dhe i thonë, duhet të sillesh në bazë të këtij programi dhe nuk e të drejtë të jetosh ndryshe, por se kështu. Kudo qofshin, dietarët e shjuar i njohin fshehtësitë e shkencave natyrore, të cilët njerëzit e tjerë nuk i dinë. Është e mundur që në ish bashkimin sovjetik të jenë disa dietarë të tillë, mirë po sa janë vërtet, nuk mund të dihet, sepse numri i tyre është pjesë e fshehtësisë. Është e mundur që po kaq të jenë edhe në Amerikë, për secilin prej tyre janë të ngarkuar me dhjetra njerëz, të cilët kujdesen që ata të mos u zbulojnë fshehtësinë të tjerëve. Për secilin prej tyre janë të ngarkuar me dhjetra njerëz, të cilët kujdesen që ata të mos u zbulojnë fshehtësinë të tjerëve, apo që ndokush të mos i vjedh ato fshehtësi. Në botë nuk ka askush më i dëshpëruar se ata, sepse ata nuk e gëzojnë këtë liri që e keni ju dhe unë. Ata nuk kanë të drejtë të kontaktojnë madje as me vëllan e vetë. Përse? Sepse është e mundur që dietari ka dëshirë t'ia thotë disa fshehtësi vëllaut në besim, ndërkaq që vëllai pastaj ato mund t'ia lërë në dispozicion ndonjë qeverie të huaj. Me këtë, ajo qeveri do ta tejkaloj këtë të parën. E çfarë është pra kjo epokë e diturisë? Është epokë e diturisë, mirë po jo epokë e lirisë së diturisë, por epokë e robërimit të saj. Epokë në të cilën një fuqi tjetër, e jo dituria, qeverisë me njerëzit duke i marrë dietarët si mjet për realizimin e qëllimeve të veta. Pra, nëse them se nuk duhet që verbërisht të përshtatemi me kërkesat e kohës, kjo nuk është kundërvënie ndaj diturisë. Kjo ngjan me që e dim se ajo që gjithherë nuk është ende epokë shkencës së lirë, mendjes së lirë, epokë në të cilën shkenca dhe mendja do të mbizotëronin ndaj pasioneve dhe dëshirave të prapa njerëzore. Do të thotë, ende nuk është epokë në të cilën Einsteini është sundimtar dhe urdhërues, kurse Roosevelti i përvuajtur dhe në shërbim të tij. Në realitet, është e kundërta.
Platoni ka idenë e njohur për qytetin ideal. Ai konsideron që bota një ditë do të arrijë lumturinë e plot, andaj dietarët do të jenë sundimtar, ndërsa sundimtarët dietar. Bota nuk do të ketë lumturi, përderisa dietarët të jenë një klasë, kurse sundimtarët një klasë tjetër. Ne muslimanët konsiderojmë që do të vijë epoka e lumturisë njerëzimit, epoka e drejtësisë së plot. Pra, kjo është epoka e Hazreti Mehdiut, Zoti e shpëtoft ardhjen e ti. Kjo është epok, karakteristike pare së cilës është sundimi i arsyes. Do të thot, epok në të cilën, shkenca nuk do të jetë e roburuar.